Miqë të Publialb, përshëndetje. Jemi këtu për t'ju njohur me parashikimin e horoskopit ditor. 17 nëntor 2022 në Publialb. Qëndroni me ne. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolofox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Dashi, rishikimi i një plani të madh do t'ju japi qetësi mendore dhe psikologjike. Nuk i keni dhënë kohë vetes të mjaftueshme për të përfunduar një diplomë apo dhe një projekt kreativ. Gjeni më shumë hapësirë për veten dhe merrni frymëgjërisht. DEMI, transferimi i bilancimeve të ndryshme të kartës kreditit do të jetë një llogari pa interesa dhe mund të ndihmojë të suportojë të mbyllni ndonjë borxh brenda vitit. Do të ndiheni më mirë kur mos të duhet të shqetësoheni më për këtë projekt. Binjakët, kohët e fundit, ju dhe miku juaj më i mirë, apo dhe partneri që jeni duke patur ndoshta gritje të vogla, mund që t'i kaloni këto gjëra. Ftoni të dashurin apo të dashurën tuaj, partnerët e mundshëm tuaj për të bërë një drekë të këndshme. Është lehtë të kesh probleme në një bisedë produktive, por në fakt është mirë që t'i përballoni këto probleme dhe për të arritur këtë produktivitet. GAFORRJA, do t'ju jepet mundësia të riktheheni tek një punëdhënës i mëparshëm. Jeni gati të negocioni për pagën, për shkak se njihni mirë punën, kërkoni një rritje roge. LUANI, keni risjell në mendje një festë e cila do të ishte shumë e këndshme, po mendoni për të rezervuar një udhtim në një tjetër destinacion. Nuk do të përjetoni të njëjtat emocione, por do të kaloni tepër bukur. Virgjëresha, keni kaluar përmes disa ndryshimeve të vogla, gjërat e të cilave ju i vlerësoni në të kaluarën dhe retrospektivën tuaj për sot, nuk ju duken më bindëse. Kjo tregon se ti po rritesh. PESHORJA, vështirësi teknike të minutës së fundit apo dhe bllokimet e papritura të trafikut nuk mund të krijojnë stres ty. Lëre gjërën të rrjedhi vetë. Duke u kushtuar më shumë vëmendje veprimtarive kreative, do mund që të kapësh energjinë dhe relaksimin e duhur. Veç që të shikoni televizor apo dhe të lundroni në internet, zgjidhni një fjalë prish apo dhe plotësimin e një puzzle. Akrepi, buxheti i paaksuar nuk mund të jetë një arsye stresuese për ju. Trajtojeni të gjithën si një lojë, një ide e mirë për një periudhë investimi dhe për një pajisje tepër të mirë arsimore, e cila mund të sjellë udhëtime dhe zhvillime të mëtejshme. SHIGJETARI, keni kujdes me mënyrën se si e paraqisni veten. Duke e zbutur imazhin, njerëzit do të tregohen më të hapur ndaj jush. E në fakt, në vend që të ndiheni të detyruar të tregoni të vërtetën pa e zbukuruar, heshni derisa të kërkojnë mendimin tuaj. BRICJAPI, për ju të dashur BRICJAP, astrologu italian Paolofox ka përcjellë në Publialb se ju po prisni të shihni nëse puna juaj e vështirë do të paguhet. Supozoni se çdo gjë do të eci mirë, dhe sa më optimisti jeni në një qëndrim, aq më shpejt do të zgjidhni gjërat në avantazhin tuaj patjetër çfarë. UJORI, përcaktoni kushtet e një miqësie të afërmit dhe miqtë tek ju do të vinë për problemet e tyre, duke u ndier rahat nga sjellja juaj e qetë. Vendosini nevojat tuaja në plan të parë. Jeni të gatshëm për të bërë disa plane të reja që ju bëjnë që të zgjoheni më të motivuar. PESHQIT, roli juaj profesional është duke kaluar nëpër disa ndryshime. Mund të jetë nevojshme që të merrni përsipër disa detyra një herësh, përderisa kompania juaj nuk ka shumë personel. E në fakt, nëse keni biznesin tuaj, keni kujdes nga shpenzimet. Gjeni kohë për veten, për të lexuar një libër apo dhe për të patur një shëtitje në natyrë.